Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se ardhët të një videore për gemi. Mirë se ardhët shipe të një loj në Roblox. Da më thonë shipe motis këm lujt, po menej lojat Robloxit. Po, mi u kalëzut drejt, Robloxi ka shumë sene që mund është me bo, ka loj loj experience. Da më thonë experience janë lojrat që i ka këtu. Edhe gjitha shipe që të lujt që është ndukët më zga bufësha Barry's Prison. Që këj personi, që këj burri. Apo... Më i me thonë polici, ose sigurimi i burgut quhet Barry. E na shipe tash jena në burg, e duhet ndukët pi burgut me ik. Kështu që shipe kena me provu, okej. Easy edhe hard poska. A much more challenging experience, guards will run faster and more traps to avoid. Enjoy a fun experience and breeze through the game. First person, okej, kjo është të me thonë, okej. E bojnë atë first person edhe kështu besaj. Okej. Pos ka, dhe me thonë, o e bo në hard, o, o, oh my god, shipe klikova hard, hey baby, o në me kja Roblox si është online, apo, o, qysh për porth ka Barry, qysh me për porth ka ton ky moshkull, okej, oh my god, vetëm pak, a ka mundësive që pak mjallë që zonë, se besi që, besi që është mirë, Dhe me thonë nuk e di shipe kjo mausim do këtë nuk hekat për këtu Okej Dhe me thonë që ne kena me hyp, pas taj qëtu kena me hyp, apo dhe me thonë shigjetat ka pak për nga kalëzajnë Jo mërë që omërë kje speed, jo mërë, speed cola, po mu i kje me bli Coca-Cola për mu bo ma i shpejt Adin shka, a ka mësi pa Coca-Cola Po du shipe pa Coca-Cola, Wow, a që ne pas mi me ik nga burgua? Okej, nuk e di shipe pëse sun për muj që të mausin me ik prej mesit, nashta onsh me qëllim për... Pëse se vetë onsh ashto. Oh my god, që kjo ku ka hard dhe shipe. Okej, dhe me thonë këtu jenë krejt njerës real që jenë të lujta po, oh my god. O, që që shem të ujtë, onsh të më frynja i ventilatori. Oh my god. Oh my god. Ku ka kjo lujtë, oj ma shumë! Oh my god. Oh my god, pështova, pështova, pështova. O, zët pështova shipe. Më shpak, du të qatje me hyp, hajde, hajde, no, okej, besa jam qëtë për qëtu këtë hupi, okej, oh my god, kjo lasiri kuqko ka shumë i keq, mirë, nashta, nuk e di pëse, su po muj me hyp, oh my god, apet, rosh, shumë e vështir, ko ka me hyp aty, më shpak, mos ka nëj rrug tjetër që shmojën e me hyp, po nuk besaj, Oh my god, I'm so... Unë jem shumë po dalë, shipe. Shipe më falni, po unë jem shumë po dalë. Oh my god, tu i pas shkallët këtu. Okej. Dhe me thonë që to me kliku që ndodhë. Oh my god, pe prek i shkujnë në e. Gjithmon, po arroj. Aha, është pak, what? Aha, dhe me thonë që shtu mujnë vetë të me kalu, ha? Dhe me thonë Njona kësen, pas taj tjetër ati, oke, hajde Oke, që janë këtat kuqet, ndoko t'jenë mine, apo? Oh my god, nuk bën mi prejk minat, që sa i bukur jam, oh my god Nuk bën mi prejk se qëta mine janë Oke, ku ta marrë qilësin? Oh, jo mërë mja fut, oke, ha, pëse se du të qaj ventilatori me shku Po mdo këtë zbën që ta senet e ku që mi kap Oh, ki sab më tuti Oh my god Oh, që tash do Oh my god Oh my god, oh my god A vesh pak, a vrapoj ma shpejtu na që ka që vrapoj Oh my god, që ka i mas që tina Oh, më ka po Oh my god No, no, no Oh my god, no, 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 no Vesh pak, vesh pak, vesh pak, vesh pak Onë shtë të mnjek për mas Onë shtë të mnjek Oh my god, sa i shpejti Oh shit Sa i shpejti Oh, ki pështu për më qitka Oh my god, po duka pa tjetër me prejk që të... Më ka kap, më kap duket. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, në fund ka kap, e s'po muj me besu shqipe sa i frikshëm të koka, ha? Hej, që shia e mirë. Oh my god, oke, dhe me thonë këtë senin e ku që shqipe e kum prejk. Oh my god, që shpo mnje ka për mas. Dhe me thonë, deri që tu, ku ka, që ka që fështira, pare me nëni ma të tje pale sa shtira është. Që që shpë kësej ka dhe kjo? Po
thosh zote sun mojta që aty shipe me hyp. No, I got it to bo. Ok, kjo hard, hard ku ka shumë e vështirë shipe. Ko ka ma mirë me e bo easy. Aden kjo hard është do këtë për ata. Eh, që shpjabën me krye. Ok, ta shë ton prit mu me ropo është do këtë. Oh my god, ta shkjo lasiri këto. Kuku qate kuka. Oh my god. Oh my god. Ok, pështova. Pështova, nuk e di ku janë tash. Ha, në banjo. Hej, qa me bon banjo? Hej, ti djallë, kalzom. Aha. Të duka me i hop dyert. E të njona der, qa më në kjoj. Oh, i të flisht. Ok, qëtu pëm thot me mor lopatën. Edhe me hop. Oh, po duka me hop. Kuku, po duka me hop. Oh, oh my god, te vulkoni kumro. Kumro, shipe. Ndokot shipe kumro, këtu ku ka, dhe me thënë, të fleshtë. Amo, në realitet nuk paska të fleshtë, po paska vulkan. Një që tu, një që tu. Ah, okej, okay, po mpëlqen që kja, po mpëlqen që kja parkuri. Po mpëlqen ka parkuri. Okej, okay, mirë, jena dhe që tu. Okej, okay, që tu apet. Oh my god, prise vulkoni, dhe me thënë, duhet pak mi amësue, dhe me thënë. Vulkoni, po dil... Oh my god, dil, thot mi ka shni. Okej. Okay. Oh, dro, sa... E, oh, okej, okay, pështova, shqibapet. Okej, okay, duhet me inte goja që ti skalitit. Oh my god, okej, okay, qëtu paska kësi loj... Paska kësi loj spurs. Me bo me truk që ta pët masakroj i kanë shqipe. E këtu, këtu ku zhoa. Edhe qëtu paska. Oh my god, çfarë budoll jam. Nuk e di shipe po kësaj para vaktit, vëlla. Okej, okay, e qëtum do këtë po shkën si një tap. Okej. Okay. Besoj se na tash kena me... Oh, vesh pak, na do të përpjet me shko apo? Okej, okay, pe di ku du të me shko të qaj e senja tjetër që anej. Qësh me mroki? Po është zotin mroki, kesh i fshi. Oh my god, piku po më qetë. Une kesh i fshijet, po nuk... Oh, vesh pak. What? Oh my god, piknina kuka. Qaj e më trullu krejt mëre? Okej, okay. Pse se tash ecet, vrapo. Vrapo, okej, okay, qëtu, nashta du të me prit. Okej, okay, përshkej pak ma lakë se po më roka shumë. Okej, okay, oh, qëke pak ma lakë të hoka. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, no. Oh my god, më fun ka rokë, po në ina aty që shka mujt me më rokë. Ma shpet, okej. Okay. Oh my god. Po ju po më naltë, edhe tash që... Oh! Oh my god, që kuku ka një kësi farë... Një farë kësi mëre. Një polis tjetër kuka. O, më ka po polici. Ha, yp që Donald. O, kur qo s'pi. O, vlo, përshke kur qo s'pi bon qaj. Pse s'pi bon kur qo qaj kurthi. A, po, të shqipe, kur qo s'pi bon kurthi. Okej, okay, duhet, ndukët. Më ka po, ha. Oh my god, sa shpejt po vrapuj ka. O, vlo, pse mërë kur qo nuk pi bon këtina kyseni. O vlo, pse be pi preki gjithmon shkojnë në E, jam su në për loja që është gjithmon me prek shkojnë në E, apo kuptani? Vesh pa, kam bëjnë këta mu dishka, po a? Po ma nëzin kanë komën, a? E da me thona, bën me di pse mu këta po më bëjnë dishka e këti në spi bën kur gjon, ha? Oh my god, sa i shpet, okej, okay, edhe njëherë kena me s'il. Da me thonë shipe shpesher këta po t'kop, ka nuk ki shonës pa t'kop, aden s'ka lidhe shipe që t'kop, aden? Nuk ka lidhe për shembull që të kop këty, sepse domethën aty është edhe dy herë apo. Që më duket edhe një herë, që. Okej, okay, tani duhet me një çtë. Oh my god, shumë koka e vështirë hard shipe. Amo e kumbon shipe me qëllim hard, okej? Okay? E kumbon me qëllim hard, kinse pak ma vështirë për mu, e ma shumë me kesh për ju. Qysh pak. Qysh mëre. Qysh. Oh, oh my god. Oh my god. Qysh mëre pinaltit kësi sen e po bikan. Piku po bin që ata mëre. Okej. Okay. Mirë. Oh, pështova më duket. Ha, tash përshkaj për pjetë. Ha ha, bye bye. Bye bye. Nuk i dja fito. Qfar të fitu mi mëre? Qfar të fitu mi mëre pale ku jam që apet në burg. Oh, kafeteria në dio, security training të mojt. Hi, lady. How are you, baby? How are you? Okay. Besaj se ka una që ne do të me shku, bro. Qa tjep këtu me... Oh, piva! Oh,
shit, sa i shpejti po bojke ku po pike që si sene. A përqetoj djalin ime, unë i thash në fillim që po bojnë ka heka, apo kuptoni? A në realitet kësko ka heko, vlo, kësko ka... Oh my god, ok, tapi edhe një, ha? Ok, nuk po duka ma me pi, ok, vish pak, dhe me thonë, kja koka për me vrapu, ha? Ah, oh my god, sa shumë po vrapu i ka. Shpejt edhe plus, oh, që të dhëtë me pas kujdes. Zmyti, ha? Oh my god. Qumër? Ok, po duka pet me pitash. Nuk e di shqipe ju a keni provu në herë që tonë që është hard. Amo hard shqipe shumë e vështirë koka. Shka ku i qity në lasirave. Se në realitet kur e kum lujt në duket, kum lujt që tonë i herë, nuk ka pas shqipe lasira. E tash pas kanë dol, pas kanë dol lasirat me qëll. Ok, oh my god, që apet për pëm qëtë për qëtu. Oh my god, I'm shumë budall jem në përqisi loja, vlo. Okej, mirë jena dhe që aty. Oh my god, shikoni lasirat. Kuku për mu. Okej, mirë, shi peshpëtova. Vësh pak, që kem të përdh? Vësh pak, më fanin shprej, amo, për një me. Qem të lëshu gazra, vlo. Aha, nashta që kom vrapu shpejt e në fund pastaj lëshën gazra. Që apet në burg? Në storage room. Okej, vësh pak, storage room. Respawn, më bon respawn, jo, s'kam nevoj respawn më bon. Po më thot mi marrë që ta shkallët. Oh, okej. Oh, okej, pi marrë. Lëvesh pak, lejt që tu, se sem të ditë ku mi qumër këta. Aha, find the ladder, që ku për shkun që ati e meri shkallët, po thot. Okej, që tu përdu ka me i vendos shkallët. A, dhe me ujpë këtu nalt të kjo vinti. Okej, perfect. Që shme ujpë më nalt, okej. Edhe... Okej, perfect. Oh my god, shqipe, jena të dollë për burgit. Okej, që ka unë të frynë që të? Oh my god, që ata ku kokën atje naltë. Oh, po duka me pas kujdes për që ti lasirit. Oh, që shë të më frynë? Oh, është të më frynë, era! Oh, është të më frynë! Oh my god. Ka, qa ku, ka... Oh my god, sa e vështirë. Adin sa ke që shqipe se që aja që po frynë, po qëtynë për mas. Oh, zëtë... Nuk e di që që shqipe që po të qetë për që tu respawn, se mës me më qitë mu respawn. Pale sa herë upi me këtë lujën e. Pale sa herë upi me këtë lujën me bon. Oh my god, edhe kseva ma ka rogë gishtin e vogël të komës. Okej, oh my god, shpëtova. O, zëtë shpëtova ma në funë shumë e vështirë. O, kuku, kuku për mu, kuku për mu. Kushon të bon që shtu tëk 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 be? A bërë... O, a që ta topa ta? Oh my god! Topat për naltit për bikan! Oke, pështu hova shqipe? Close the valves. Ej, osa e bukur koka. Ha, qëfar... Qëfar karakteri. Minol valvat, po thot. Dhe me thonë, që he, njonin e nala. Aha, duhet të dytë mi nalë. Okej. No, vesh pak se që ku koka njo. O, që njon ku koka. Dhe me thonë që tjetëri ku... O! O, zëtë, isha asë më qëtë këtë pi pushtë. Okej, pi qëtu. O my god, që shkallot ku koka. O! Kuko vlo, sa kur thëtë. Ajne to i po i shqipe sa kur, thët, oke, edhe një kësie kam, një vejlë. Oh my god, a! Kuku, vlo, s'kum po shqipe Roblox i mu konë kaq i... kaq i shtirë. Sa i përket dhe me thonë që ty në far kur, thëve. Edhe mas pari nuk e di ku jamë në këtu, para menën i edhe sa mundet me pos, deri... Oh my god, që edhe kjo... E s'me më smazi rrugën! O djall! A, qaj pa të faje, qaj djalli pa të faje, se qaj ma nëzoni rrugën. O, ma ik mërë se pa të rokje, mërë qeni keq mërë. Mërë majmun, ik lëshë ma rrugën bile. Ku ku të tënë këta kur, thë? Ahaha, ta u lënë baba! Oke.
Oh, gjapë të vdekja, jo, gjina, sa vëm vjen keq. E së mërë, o ajte të takshyri edhe një hera, po mundet me kalu. Këshyri në Shqipe tash ku të bjen, veç po kam qef me këshyri. Qish, oh, aj që aty sënë po hypë, okej. Okay. Mësë të bojnë aj gare se edhe na, pas ta kena me post të fështirë. Okej. Okay. Oh my god, a besoni Shqipe, shumë i vështirë ka një herë kërë Robloxi. Okej. Okay. Qyre tash të burë, apet. Apet po të frynë, aaa, duhet me, op, duhet me vrapu, kse, ajde apet, kse, edhe në ta. Oh my god. Pse be gjithmon që shto njëherë di me lujt, pastaj gjithmon në fund e prish i ket. Oh my god. Nuk e di shqip edhe sa është fundi, po bese që fundi është kogja largë, se... Kje loj besoj është pak ma e gjatë, nuk e di shqipe, nuk e di sa shkën. Po dhe fakti që e kom bo hard. Oh, oh my god. Oh, po më isha. Që drejte, drejte. Ok. Shumë po më pëlqen shqipe kje që po qëtë pi që tu ofër, apo këptëni, që shaja unë mirë. Oh, po të rru ka dhe nalt. Vesh pak e ku du të me kësyune? Dhe me thonë. Ah, që mërë ku po më isha me kësy të që kjo e kri. Vesh pak. Oh, kësi va nalë, që, ypa të që kjo e kri. Okej. No, për pak. Nuk e di shqipe onë shashtu që duhet me yp, une, po. Apet më roki, ku vlo. E të pak, mos duhet. Që ke nalë, po më roki, që apet. Oh my god, që atë koka kja hard, se kom besu. Oh, po duka direkt këtu me inë, se për nëryshe po të roka. Oh, let's go. Let's go. Oh, shit. Kush është kë kuzhinieri mërë këtu? Që mërë qësh, qajnë më këta që po porëshin këtë familjarisht? Oh, më ka po. Oh, Gary the Chef. Oh, shefi koka. Oh my god, shefi. O, dhe kjo po ksejka! A, dhe kjo po ksejka, që kam i bo mërë këti? O, po më gjurë me... O, po... O, me fërtirë! Mas mo kesh mërë se po... është pak shqipe, se mdo ko që atje po shkru në bazooka, mas ka nëj raket, që atje po është. Nuk ban me lonë shqipe këto me të godit kjo me qatë farë... Nuk e di me qa po të gjurën, vesh pak. Që apet më rukje. Oh my god, sa i kesh të koka më vlasun mla, as nuk mla me e kap. Po ky po të she o vlo ty. Ti bat java po fshej, është pitina ky po të she. Vesh pak ta shirë ja u mshen qof se fshina. Ok, vesh pak. Oh my god, s'po mëj me besu se loja Roblox. Oh, e posna. Gjuj i më budoll. Edhe njo. O, Sam, ka tut. Ka, që më qa po gjuj ka. Okej. Oh my god, shumë po ka zonë, falin shqipe. Asune vetë s'po di sa mjallon, vetëm pak. Ate besej se që një duhet me shku. Këton pe ekip i dorës, nuk i dija ma len tash, besej që ma hek, a thash, ma hek vetë automatik. O, du të push, më shku, uuuu! Oh my god, qëfar shpeci ku marë, o, zot! Kuku! Qa u bo mërë kë glitch kështu? Shpak, qka u mërë kë glitch? Oh my god, da e po, qëfar glitchi? Mdokët që tu glitch është, ha? Ajo, mirë është, ashtë. Oh my god, mdokët më dëkë si glitch, që aji nuk e di, thash, ishola nrejt, që se me bo mos më nrejt, duhet në ashtë ta... Aden, me bo mos më nërejsh glitch që duhet me dal pilojës. Se me dal pilojës, po me ne pite që kjo serveri, unë qëtë prej fillim. Okej, që ton është dalja? Kuku vla dhe sa ka më rekje loj. Oh my god, po du ka përpjet me shko. Oh, më rokim, në da! Që ta lasir ato bur, nerva po më shkojnë, pasha zotën e madhë. Kuku. Kuku për mu.
Oh my god. Oh my god, oh, e funit. Mos o mrak. Okej, okay, shqyr mo. Ku ku tën ky burg, ku ka kon mërë vloqomër ky burg? Oh, use metal planks to get across. Vendës e plink, ka të po thot këtu për me kalu. Okej, okay. Pe kuptaj paka shumë, po më thot ndoko që ta plankat. Oh, be që pe nga të rajt që ta me prej. Mi kap që ta plankat edhe me i vendos. Për me mujt, oh my god, që lasire. A është mirë mërë? Ha, okej. Okay. Okej, okay, unë mujmë dukët, mujë shqipëm dukët. Oh my god. Jo, i shola e kam plinkë, në loqë aty, i shola su ka hekë. Po heka! Ho, zoti ma. Okej. Okay. Që kështë të thonë shqipë unë është që ta plinkat me e vendus me një venë. Pastaj pianina me kope me vendos të veni tjetër. Aden? Kuko vlo. Oh my god, mos umit. Oh my god. Oh, kuko për mu, hap ma diren. Qomër kjo robot? Shoot the arms. Gëditja të krohu. Me qka mërë? Oh! Oh, hamburgerat! Let's go! Po duhet të dora me gëdit. Oh! Vdis! Oh, qaj të gjut. Oh my god! No. Oh my god! Qysh mërë me gëdit në dur, pa ajto e pasë sa shpejt, ky po vjen. Goditja. A goditja. Edhe pak. A mo këshyrë në i shqipe sa ma kalon energjin. Vetëm shikone ka una djallë, thati nalt. Një tru ma kalon energjin. Vesh edhe njerë të më kishë rrug. Oh my god, që është këtu? Oh, kombi i SWAT-it. I atyne që janë special force. O, hypa mrena! O, jem t'i grojt kjerit! I ka pi burgit! Okej, erdha deri që tu ma shumë nuk po shkon ty tje, nuk e di pse. Besoj se nashta deri që tu umbjen kjo kjerri, ma ty tje nashta s'ka rrug. Okej, okay. Shigjetat po m'kallzojnë qanej. Oh my god, nuk e di. Qanej po m'thënë shigjetat me shku. Ha, që kje bazuka shumë e fort që po gjungë si farë loj. Që ka koka në këtu? Alos pas na dalpi burgit. Oh my god. Adola? O, mdo këtë po. O, që helikopteri. Ypa në helikopter. Platinum. Ha, ku ta. Oh my god, a fitova? Mdo këtë po. A fitova i ka. Qa bo mërdash? Employees of the month, prisoner cell, exit. A, që dalja kukuka? Që dalja dhe me thonë të qaja e kuqja? Apo? Heo qishpo. Te qitu, ha? Okej, dhe me thonë kjo është shqipe këtë tjetër shkatash, apo kuptani, kjo dhe me thonë është... Tjetër shka, dhe me thonë... Nuk është që kja loja që e nga të lutë na, apë shë, është gjyshja kja, apë, ku me di ku shonë? Okej, leave.
Dhe me thonë shqipe kje nuk ke e jona, apo kuptani? Aja shqipe kje tjetër shka, edhe thjesht e kaluëm na. Dhe me thonë që aty kje fundi, kje na ikpi burgut, thjesht na dha aty që e na ta results, adin rezultatet. Kështu që shqipe ka që ka qenë për qëtë loj, ka qenë shqipe funny, e mirë. Mirë po shqipe, kisha pas shef me ditë për juve sa ju pëlqenë që të lojat në Roblox. Roblox i shqipe është betë vërtit, une nuk kanë shqipe loj për e të parë Roblox, në kom lojtë. Edhe jashtë YouTube se kom lojtë kështu, jashtë video se kom lojtë për qefi me na i lojtë që më ka pëlqy. Që ose për këne qef shqipa hala me lujtë na i sen që ka këtu se me dëvërtit ka shumë sene. Ose në që se na i njën ju e nifni, na i farë lojtë që është interesant që mund pëlqen. Ju e dini që farë më pëlqen mu, mundi me ma kalzon komente. Kështu që shqipe pres për juve koment, like edhe subscribe. Dhe video në rrasë, rrujtë zotë, jo dhash pasoj i falem të shëndet gjithmonet e në ju i mirë, pavë që ndëshimi shumë shpejt në video të rrasë që vinë. Ciao, ciao.